Aktualisht jemi në fushat elektorale për zgjedhjet komunale në Serbi, si rëndom atje votojnë edhe komuniteti shqiptare, konkretisht që janë më të fokusuar në luginën e Preshevës, në Preshevë Medvegj e Bujanovce. Këtu e kemi kryetarin Lëvizja Progresit Demokratik, që njëherë është edhe kandidat për kryetar të Bujanovcës, që i përnë mëtlimin të rëmë falëndeshëm për kohen. Falëndirë dhe për jush. Zotër Mëzriu, jeni kandidat në garën elektorale të zgjedhjeve të dyqeshorit. Si po shkon ky proces elektoral? Si është fryma e zgjedhjeve fushatës? Aktualisht kem një vendim qeveritar që me 18 të muajit të kaluar mor vendim që zgjedhjet fillimisht të bëhet propozim ndryshimi për ligjin zgjedhor që në të kaluarën ka qenë minimalisht qeveria e Republikës Serbisë të shpallë zgjedhjet dhe të njoftoj komunat 45 ditë para fillimit të fushatës. Në datën e fundit, do të thotë para skadimit të shpalljes së zgjedhjeve të datës 2 qershorit, ftoi qeveria, do të thotë kuvendi, ftoi seancë të bëhet propozim ndryshimi për ndryshimin e kodit zgjedhor që prej 45 ditëve të kaloj në 30 ditë dhe kjo si argument i Serbisë që t'i zo në befasi disa komuna në veçanti pas shpalljes së Beogradit me presionin ndërkombëtar që të përsëriten zgjedhjet në Beograd dhe në disa komuna në territorin e Republikës Serbisë të shpallen zgjedhjet dhe thotë dhe të mbahen në 2 qershor. Janë zgjedhje të rregullta këto? Këto në komunën e Bujanovcit janë zgjedhje të rregullta, ndërkësh në komunën e Preshevës janë zgjedhje të jashtëzakonshme për shkak që mbi 8 muaj ka ra funksionimi i shumicës në kuvend dhe momentin që mbjen kuvendi atëherë me automatizëm dhe kryetori i komunës bjen nga funksioni i tij. Këtë rast e në komunat tjera në Serbi a janë zgjedhje të rregullta sepse s'ke shumë kohë kur mbajtin disa zgjedhje. Kështu Serbia ka ndërtuar një strategji brenda për brenda, që në të kaluarën, dhe thëtë, në zgjedhjet e dhjetorit parlamentare, kryetari aktual, presidenti dhe kryetari e SNS-it, Aleksandar Vučić, ka hartu një strategji brenda subjektit të vetë, që edhe kryetarët e komuna me mandat të plot, ti detyroj që t'japin dorëheqje që t'ketë interes më të madhë për dalje në zgjedhje në komunat e Serbisë. Aktualisht në Serbi, mbi 170 komuna janë, në zgjedhje të rregullta shkojnë dikun rreth 60 komuna. 60 komuna. Pse i hytë të garës për të parën e Bujanovcit? Po, procesit dhe zhvillimet e subjektit tonë janë qysh nga celulet e para të ushtrisë lirëmtare për Preshevë Medvegj dhe Bujanovc. Pas përfundimit të luftës, ku me 21 maj të këti viti mbushen dhe thëtë 23 vjetë nga marveshja Konqulit pas demilitarizimit të ushtrisë lirëmtare për Preshevë Medvegj dhe Bujanovc dhe garantimit faktorit ndërkombëtar që djemë që dhanë kontribut të jashtë zakonqëm në luftën në ushtrisë lirëmtare për Preshevë Medvegj dhe Bujanovc dhe njëkosisht ndryshuan jetën politike sociale në atë pjesë, u detyruan që në përmjet forcave politike të qasën të mirës në teritorin e luginës Preshevës. Në këtë rast, du të potencoj që me 15 qershor 2002 është themelu subjektit cëllënëu dhe i qisot dënë, nga ish indjeri prindje më Jonës Musliu, dhe këtë aktivitet politik e vazhdojmë dhe rukëtim jonë është në këtë basë, dhe që ne të ruajmë substancën tonë komtarë atje avancimin dhe drejtave shqiptare që shkelen të eri në palë, dhe thënë nga qeveria Republikës të Serbisë. Qase jam dhe orientimi jam është në ruajtjen e këty në faktorëve politikë që janë në atë pjesë. A keni garuës edhe në Preshevë, apo vetëm në Bujanovcë? Si të subjekt politikë, jem vetëm aktualisht në Bujanovcë të shtrim. Në Bujanovcë është arritur një marveshje që të bëhet një koalicion pas e zgjedhur gjitha partitë shqiptare, e ndërmjetësuar nga Këshilli Nacional Shqiptar, ndonë se jo të gjitha. Pse u bëhë këlloj koalicioni? Për faktin që shqiptarët kanë aktualisht një koalicion me shumicë shqiptare në komunën e Bujanovcit për herë të parë. Ju kem qasë drejt për drejt këti koalicioni për vitet e tonë. Thëtë, Serbia ka një strategji brenda vetës që
qka është e vetja, është veç e vetja, qka është e të tjerve, konsideron që është edhe tyre. Në këtë rast, du ta spjegoj më holësisht. Në nivel qëndror, në gjykat, katastr, polici, gjitha organe shtetërore që janë në komunën e Bojanovcit që operojnë, thët, pytet vetëm Republika Sërbisë. Thët, nuk ka zbatim të nenit 77 të Republikës Sërbisë ku citon. Thët, duhet miret për bazë numri i popullësisë që jeton në atë region. Sërbia në asë një moment nuk e respekton këtë. Dhe si, kundër përgjigje kembo në 2020-ën me ndërmjetësimin e Gent Cakajt, Ministrit Punëve të Jashtme dhe Republikës të Shqipërisë, një koalicion gjithë shqiptar, dhe në vitin 2020. Po fatmirësisht, iniciativa a Këshillit Kombëtar Shqiptar ka arritur që të kanalizoj tri subjekte politike që kanë pesh më të madhe në luginë Preshevës, e në veçantin Bojanovc, që të ruhet qumica shqiptare, është domosdoshme që të përsëritet. Jo për faktin që ne du të diskriminojmë Sërbë dhe Romë në Bojanovc, po për faktin që të reflektojnë qendra në Sërbi. Për derisa nuk kem hapa konkret nga Republika Sërbisë që të filloj integrimin e shqiptarve, në nivel qëndror, atërë është e kohë që ne të integrojmë dhe të kem pjesë e koalicionit shqiptar. Nuk kem element tjetër që mund të ndalim këtë hovë të Republikës Sërbisë. Imagina, në Bojanovc nuk kanë kuadro, binë nga rrethi, prej Vrajës, prej Leskovcit, prej Ladiqianit, dhe përmbushin numrin e qytetarve dhe punëtorve që janë për fat të keqë dhe qytetarë sërbë që jetojnë atë pësojnë, shkaku i politikave qendrore që ka qasje të drejtë për drejtë për shqiptarët. Në qëllimit e këtij lloj koalicioni pas zgjedhorë thuhet ruajtja e shumicës shqiptare në komunën Bojanovcit. A ka rrezik që të fitojnë serbët në zgjedhjet e dyqeshorit? Është problem shumë se 65% kemi dalë në regjistrimin e fundit shqiptar. 25% janë serb, 10% janë rom. Është e pamundur thët me arrit me fitu sërbë, se është sistemi mbëllt, dhët ku vendi e zgjedh kryetari, nuk ko asamblejës në komunën e Bojanovcit që qënë dora po jep vot për sërbët. Kjo është e prejme që në teritorin e komunës Bojanovcit aktualisht nuk ko shansë me arë një kryetar sërbë. E për dirison, ne i garojmë, jem garant që në qëfar do rrethana nuk e lejojmë këtë ndodh e qytetarin të aprekë edhe kjo që për fatë keqë pas vitit 2002 është bëkë ndryshim me gjakon e dëshmurëve të ushtrisë shërimtare për Preshim e Drejt dhe Bojanovc, është bëkë këndryshim për her të parë, edhe pse në kalurën kem qenë shumit shqiptare, Sërbia ka pas një sistem të votav që ka nda do të thëtë bashkësit lokale dhe në kuadrë të bashkësit lokale ka marrë votë. Imagina, një bashkësit lokale me 100 qytetarë është barazlërsu me një tërnofës me 10.000 banorë. Dhëtë, ka pas votë të barabartë dhe Sërbia ka pas qasje të këtilë në raport me qytetarë të e Bojanovcit. Imagina, në kalumën kemë qenë qira gjitë në toka tona. Qka në kupton kjo? Te i në vitin 2004, Sërbia ka aprovu një legjë, thëtë në vitet të dhejta që nuk lejohet blerja dhe shitja e tokave mes shqiptarve dhe sërve. Është dash një shqiptar në komunën e Bojanovcit, në qytet Bojanovcit, me gjithë një sërb që ka pas pak besim të ajë tjetëri, më shumë se kjo që ka blepja ati, mi a bo bartin e pronës ati tjetër dhe të shkojt banoj të e shpi dhe qira gji ka qenë në tokën e ti. Pas vitit 2004 është kalu kjo ligj dhe në përmjet presionit ndërkombëtar që t'hiqet nga fuqia dhe t'filloj shitblerja e tokave shqiptare. Që shën kushtet e komunitetit sërbë në Bojanovc? Po, nuk e të mirë. Me qënë se ju jeni në pushtet shumica shqiptare, a ka qasjet diskriminuese për shumë shqiptare? Në vazhdimësi kemë përfshi në kuadër proporcioni që janë në tuj përfshi në gjdo sferë tjetës që kam pasë. Nuk e kemë diskriminuas në infrastrukturë. Kemë marë propozimin nga bashkësit lokale, si cilit për i tënë, jemë konë të hapën, kemë bashkëmunu, i kemë dhonë hapsira dhe pale sërbe, se në fund ditës jenë taksa pagu qytetarëve tonë.
të... Politikisht, a keni bashkëpunime me ta? Politikisht nuk kemi bashkëpunime, po nuk jom diskriminus në raport me ta. Dhe thot, në asnjë sferë të jetës nuk kam qenë pengjes në raport me qytetarë sërb në komunën e Banocit dhe rëmt, se dhe ata janë 10% në teritorin e komunës Banocit. Marveshja koalicionit pas zgjedhur mes PD, PVD dhe LPD nuk është që përfshin gjitha subjektet shqiptare, kësisoj ndonë se marveshja të thuet që është e hapër edhe për lista tjera garuse, e list tjetër garuse është edhe alternativa që përfaqëson Arber Pajazite në Bujanovës. Kjo thot që nuk dua të bëhem pjesë e këtyre lloj pazareve, bile ju akuzon juve si grupacione politike. Pse është bërë kjo lloj ndasije? Po, më spoku neve në shërben sot kemë dasi mes njën i tjetrit. Arbri ka qenë në dy takime prezent, për shtu nga kryetari këshillit kombëtar shqiptar Zotrin Evzat Lutfiu, dhe kemë pas dy takime, kuptoj që ka qenë pjesë opozitës dhe kërkon votë kuadër të thirrjes së saj, po besoj që pas përfundimit të zgjedhjeve qyshe kemë dhe këtë marveshje politike që është e hapër, dhe jem deklaru që kohadër të saj, cili do që garan me listë dhe është me programë i mirë, është bindës në dhej qytetari, do t'ja zgjatim dorën një tjetrit pas përfundimit të zgjedhjev, unë zotojmë që këtë që ka kam nënshkru i nejmë brapa të im pikën e fundit, se mbi gjitha është interesi qytetarve tonë në teritorin e komunës. Pra, kush do që del i pari me mas shumë t'i vota, a i mund të jetë edhe mandatar? Kështu jem dakordu, do thëtë edhe kem zotimin që e kem nënshru këtë koalicion, që brenda nesh, do thëtë që kem nënshru koalicion, kush do që del i pari, ja zgjatim dorën një tjetërit, sepse është Bujanovci në një udhë kryesh të jashtëzakonshëm që zhvillimet ndërkombëtare që janë duke ndodhur në rajon janë të rrezikshmërisë lartë, në veçanti ndaj kësaj qeverie që po pritet të formohet, që është qeveri diskriminuese, është qeveri kundër Bashkimit Evropian, është qeveri kundër Amerikës, dhe kjo qeveri pritet që të ketë diskriminim të hapur dhe të vazhdueshëm ndaj shqiptarëve në Serbinë, në veçanti në Bujanovsk, ku ka epiqendër, do thotë, që ta ndryshoj demografinë e Bujanovsit në atë pjesë, e për këtë arsye shqiptarët më shumë se kur sot i duhet një unitet, sot i duhet një strategji e përbashkët, se në fund ditës ai vend pa njerëz nuk na dot. Ai qytet pa njerëz, pa banor nuk na vjen. As mu si shqiprem, as cili do garus që kemë në këto zgjedhje të dy qershorit. Jeni bë bashkë, ose po bëheni bashkë, ose bëheni thirrje me u bë bashkë që të gjithë, kundër një qeverie të re të Serbisë që pritet me u aprovu shumë shpejt? Kem brenda nesh të drafti i marrëveshjes, kem të citum disa pika. Po njëra ndër të dhe kryesori është që Serbia në vazhdimësi nuk na integron në organe shtetërore. E thash më herët, Serbia konsideron që çka është e vetja, është veç e vetja, aty ku mund të mos ketë qasje, në këtë rast në teritorin e komunës Bujanovësit, aty dëshiron që të ketë edhe komunitetin e vetë dhe të pjesë të qeverisë. E përmendë qeverinë e re, është mandatar Milosh Vučević. Si po e komentoni këtë personalitet? Çfar qasje mund të ketë ndaj luginës e përsheves? Po është ajo qeveri e njëta që ka morë direktivat të drejtë për drejta nga Slobodan Miloševiqi, është e njëta rrimë, e njëta formë, veç se është më e egrë në raport me ato që ka duket se po në tokë dhe në vazhdimësi është dëshmu që me pasivizimin e shqiptarve në atë pjesë, me mungesën e qasjes e tyre në investimit kapitale në luginë Preshevës, thëtë mos rritja transferit nivellit komunës Bujanovësit që mbi prej vitit 2016, thëtë nuk kemë ndryshim të transferit të regut që në vazhdimësi ka tendenca që ta dëmtoj qytetin e Bujanovësit e njëkësisht të kjetë qasje të drejt për drejt që pengjesat kryesore të kjetë nga qendra e Republikës Serbisë. Kjo është orientim rës, thot është me plët bindje, thamë qeveria e Serbisë aktualisht dhe propozimi i kryeministri që është prorusis dhe kjo qeveri nuk jep shpresa që do të kjetë një zgjidhje finale mes Kosovës dhe Serbisë. Shpresa
e vetë me mbetët që ne qasjen tonë dhe orientimin tonë ta kemë të drejtë për drejtë e faktorin ndërkombëtar tek Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe njëkohësisht Bashkimi Evropian që të kenë vëmendje të vazhdueshme për luginën e Preshevës dhe të inspektojnë çdo proces që ndodh atje. Në këtë rast pasivizimin dhe kemë dyshimet tona që Serbia do të fosë në listat në veçantim Bojanov si jemë në kuadër të Bojanovsit duke pritur që dhe të Preshevës që të ndryshojnë numrin e votuzve të binë nga jashtë. Shqetësimi jonë është këtë, dhe që jemë në vazhdimësi duke përcjellë në kuadër të komunës që mos në ndodhë e njëjta si me Beogradin. Dhe që të arritë numrin e sërve dhe të filloj që të ndryshoj demografinë e qytetit dhe të kjetë numër shumë atë madhë të votuzve në teritorin e komunës Bojanovsit. Këtë qasje të Serbisë e shoftë të egër dhe shoftë që dëshiron së pastrim etnik në heshtje në përmjet pasivizimi që e ka si zhvillim dhe diskriminimi të shqiptarëve në vazhdimësi në Bojanovës, në veçanti, se Bojanovës është që ka dhe komunitetet tjera. Mirë, jemi në proces gjellor, qka ka nevoj qëtëtarët e Bojanovësit ma shumë në këtë ko, në aspektet e investimeve, sidomos kapitale, ose shërbimeve tjera? Bojanovësi ka nevoj për gjithë shka. Bojanovësi shpesher e kam citu që në qovë se i vjenë edhe një përgdhelje, qovë nga Kosova, Shqipëria, është e mirësorës, shteti sërb është i qartë në raport me ta. Bojanovësi ka nevoj për një hartim të strategjive shtetërore prej burë shtetasve të Republikës së Shqipërisë dhe Kosovës, që të kenë orientim të qartë në raport me shqiptarë të luginës Preshevës. Serbia po na diskriminon, ma ndje kemë raporte që në ka prek në racizëm, raporte ndërkomtare për shqiptarë në pjesë. Po jo si politikanë, si komunë, qka keni premtime daj qëtëtarve të uaj? Qka mund të bëni, qëfar investime mund të bëni? Zotimet e tona i kemë plan programin politikë që jemë duke hartu dhe do dalim me një strategi që të qartë në raport me qytetarë tonë. Po investimet duhet i kemë në bujqësi. Blektoria bujqësia ka qenë element bazë për shoqërinë tonë që e ka marrë gjallë atë pjesë në atë vend. Në vazhdimësi dhe thëtë ka qenë burim që edhe pa institucione kemë funksionu e kemë jetu në atë pjesë. Para vitev 2002, i kemë pasë në kuadrët komunës Bojanovës si tre punëtorë të punësum, dhe i vend është moj gjallë me blektori bujqësi. Duhet të orientohet që ajo tokë që ka minerale, ajo tokë që ka drithër shumë, ajo tokë që është prodhimtare, që kove të fundit... Të plani joj ma shumë dhe të fokusohet në zhvillimin e bujqësis. Pikrish, po qështja që shqiptarët e Bojanovësit kanë fillu biznesin e mesëm, në veçantime dyrë dritare që do t'jetë qender e tregut e Europian. Kemë disa kompani në nivel lokal që operojnë dhe beso që sot fokusin e kanë tregun e jashtëm. Përshka këtë kohës edhe një pytje, a ka nevoj me ndërhy politikisht në fushat zgjadore nga ana e qeverisë Kosovës, me qenë se është komentu shumë si në raport me Macedoninë, si në raport me Luginën e Preshevës, apo dhe Shqiprinë? Është e rëndësishme të thirët në unitet, dhe qeveria Kosovës dhe qeveria Shqiprisë, pa dalime politike, të thirën në unitet, Shqiptarve në Luginë Preshevës, në veçanti në Bojanovës, i duhet unitet. Në qofë se na ndonë, është më mirë më snaftaj. Në qofë se na thirë të gjithë dhe, jëmë i gachëm gjdo herë me kompjes, e gjdo qeverijës edhe me gjithë se cilin për e të në me bashkunu. Kërkojmë nga qeveria Kosovë dhe qeveria Shqipërisë, që në kuadër të fushatës, në qofë se ka pretendime për ndërhyrje, naftaj se cilin për e neshë. Dhe që t'jem pjesë e dëgjimeve, bisedave dhe orientimeve të strategjive qoftë të Kosovës, qoftë të Shqipërisë. Shqipërin, falemderit shumë për kohën dhe që gjithë e kohë të vishë sot ndonësejni në procesin e fushatës. Falemderit shumë për kohën. Shumë falemderit. Ate shikur së ndruar, ka që patëm në këtë intervjit së njërë e realizuam së bashku me Shqipërin Muslimon, kryetari i Lëvizjes e Progresit Demokratik në Luginë të Preshevës, konkretisht edhe njëherësht edhe kandidat për kryetar të Bojanovësit. Mirë pafshim.